Dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Men qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kush agjëron Ramazanin me iman, me besim, dhe duke e shpresuar vetëm shpërblimin e Allahut të Lartësuar, atij do t'i falen gjynahet e kaluara. Domethënë do t'i falen të gjitha gjynahet e kaluara. Këtë hadith e ka e ka sjell Buhari dhe Muslimi në dy sahihat e tyre. Muslimi ka sjell një shtojcë para hadithit. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuraghibuhum fi qiyam Ramadan min ghayri an ya'murahum bi'azima fa yaqulu man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i nxiste njerëzit të të falin namazin e teravive në netët e Ramazanit, por pa pa i urdhëruar, pa ua bo detyrë, duke thënë, Kush fal namazin e teravive në netët e Ramazanit, atij do t'i falen gjynahet e kaluara. Ky hadith përmend mirësinë e madhe që ka namazi i teravive. Kush fal namaz nate në netët e Ramazanit dhe Namazi i teravive hyn tek namazi i natës. Pra është namazi i natës që kryhet në netët e Ramazanit. Kush e fal këtë namaz me bindje, me iman dhe me sinqeritet, duke pritur vetëm shpërblimin e Allahut të Lartësuar, atij do t'i falen gjitha gjynahet. Atëherë për të arritur këtë mirësi i duhet njeriut iman, bindje. Nëse dikush për nga tradita i fal teravit, ose që Allahu t'i japë të mirat e kësaj bote, se ka që bëjnë ca ibadete vetëm që Allahu t'u japë të mirat e kësaj bote, por nuk e besojnë ahiret, nuk besojnë se ka xhenet dhe ka xhehenem. Ka njerëz për shembull që agjërojnë, Ndoshta këta janë pakicë, por ka që agjërojnë dhe nuk e besojnë ditën e gjykimit. Po në traditë e kemi gjetë kështu agjërim, ka dobi, të jep Allahu të mira në këtë botë, por s'ka ahiret, s'ka ditë gjykimi, s'ka llogari, s'ka xhenet, s'ka xhehenem, sipas tyre. Këta në fakt nuk arrijnë mirësinë e agjërimit, nuk arrijnë shpërblimin e madh që ka namazi i teravive. Në qoftë se e kryen pa besim, me fjalë. Allahu mund t'u japë të mira, të mirat që kërkojnë në këtë botë, nëse dëshiron dhe aq sa dëshiron. Por në ahiret ata nuk do të kenë pjesë, sepse ata nuk e synojnë ahiretin. Kështu që duhet që njeriu të agjërojë Ramazanin dhe të falë namazin e teravive me bindje, me iman, në premtimin e Allahut, që premtimi i Allahut është i vërtetë, që dita e gjykimit është realitet. Shpërblimi i Allahut do bëhet realitet në ditën e gjykimit. Dhe gjithashtu me sinqeritet për Allahun, wahtisaban, domethënë duke shpresuar vetëm shpërblimin e Allahut, duke prit vetëm shpërblimin e Tij. Jo për sy e faqe të botës, jo për t'u duk, jo për të fituar emër të mirë tek njerëzit, Po vetëm për hir të Allahut të Lartësuar. Atëherë kush e fal namazin e teravive me iman dhe me sinqeritet, atij do t'i falen gjynahet e kaluara. Duhet të kemi parasysh që arritja e kësaj mirësie është e kushtëzuar prej këtyre dy kushteve, imani dhe sinqeriteti. Një burrë I thotë Profeti sallallahu alejhi ve sellem, sikurse sillet në Sahihun e Ibn Huzejmes dhe në Musnedin e Bezzarit. Thotë ja Rasulullah, ara'ejte in shahidtu an la ilaha illa Allah wa annaka Rasulullah wa sallejtu as-salawati al-maktuba wa addejtu az-zakata al-mafruda wa sumtu Ramadana wa qumtu fa mimman ana? Qale fe ente mine siddiqine shuheda. Tha një burrë, o i dërguari i Allahut, më trego, nëse unë Them shahadetin, La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, dëshmoj se nuk ka të adhuruar të vërtetë përveç Allahut dhe se Muhammedi është i dërguari i tij. I fal pesë namazet që janë detyrë. E jap zeqatin e pasurisë. E agjëroj Ramazanin dhe fal namaz në netët e Ramazanit, domethënë namazin e teravive. Në çfarë kategorie do të jem unë? Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, ti do të jesh prej njerëzve të çiltër dhe shehidave, dëshmorëve. Domethënë ky përfshihet në kategorinë e tyre, fiton gradën e tyre. Profeti sallallahu alaihi wasallam ka përmendur shtyllat e Islamit, shahadetin, namazin, zeqatin, agjërimin. Dhe ka shtuar për të arritur këtë gradën e lartë, namazin e teravive në natë netët e Ramazanit. Që namazi i teravive ka një mirësi shumë të madhe. Për këtë arsye, të parët e këtij ymeti i kanë kushtuar rëndësi të madhe namazit të teravive. Në fakt profeti sallallahu alaihi wasallam e ka pas ka pas fal namaz nate në netët e Ramazanit, madje ka fal namaz namaz me xhemat në xhami disa net, po pastaj nga frika se mos u bëhej detyrë muslimanëve, e nuk e fali më me xhemat në xhami. Por muslimanët vazhduan të faleshin në xhaminë e Profetit sallallahu alaihi wasallam tek e tek ose grupe grupe të vogla, euzaan, sikurse sillet në një hadith. Dhe vazhduan kështu dhe në kohën e Ebu Bekrit dhe një pjesë të kohës së khilafetit të Umar ibn Khattabit radhiyallahu anhu. Pastaj Umeri radhiyallahu anhu vendosi që t'i bashkonte njerëzit që të faleshin me një imam dhe të bëheshin bashkë namazin e teravive, duke ringjallur kështu Sunetin dhe traditën e Profetit sallallahu alejhi ve sellem që disa net e kishte falë namazin e teravive me xhemat, tashmë ajo që pati fik frikë Profeti sallallahu alejhi ve sellem nuk ekzistonte, sepse mesazhi ishte vulos, rregullat nuk mund të ndryshonin më, një gjë që s'ishte detyrë, s'mund t'u bëhej detyrë më muslimanëve, prandaj Umeri radhiyallahu anhu vendosi që t'i bashkonte. Dhe i bashkoi me dhe u vendcaktoi si imam Ubej ibn Ka'bi dhe Temim ed-Darin radhiyallahu anhuma. Dhe kështu njerëzit filluan të falin namazin e teravive me xhemat pas këtyre dy imamëve. Falte një pjesë të namazit teravive njëri imam dhe një pjesë e falte imami tjetër. Tregon Es-Saib ibn Jezid, sikurse sillet në Muattain e Imam Malikut dhe transmetimi është i saktë. Es-Saib ibn Jezid tregon. Thotë جعل عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبي بن كعب وتميم الداري ليصليا بالناس قال وكان القارئ بإحدى عشرة ركعة قال وكان القارئ يقرأ, يقرأ بالمئين حتى كنا نعتمد على العصي من طول القيام وما كنا ننصرف إلا في فروع الفجر خشية الفلاح ثوت جمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه الناس Umer ibn Khattab radhiyallahu anhu u caktoi si imam njerëzve në namazin e teravive, kur i mblodhi që të faleshin një xhemat, u caktoi si imam Ubej ibn Ka'bin dhe Temim ed-Darin. Dhe ata dhe u dha urdhër kuptohet që të falnin 11 rekate. Dhe imami thot këndonte suret që kishin nga 100 ajete, siç është për shembull surja Haxh. Dhe ne nuk ka dhe ne thot nga që imami e zgjaste shumë namazin, mbështeteshim në shkopi, aq i gjatë ishte namazi dhe nuk mundnim të mbaronim namazin vetëm se në afërsi të agimit. Atëherë mbaronim dhe nga frika se mos e kalonte koha e syfyrit, domethënë shpejtonin për ngrënien e syfyrit. Ky transmetim është i saktë. Ky transmetim flet atëherë për interesimin e madh që kanë treguar sahabet dhe të parët e këtij ummeti për namazin e teravive. Një namaz që në fakt e ka falë profeti sallallahu alaihi wasallam, po pastaj e ka lënë me xhamat dhe e ka i ka lënë muslimanët që të faleshin tek e tek ose grupe grupe nga frika se mos u bëhej detyrë muslimanëve. Më pas e ka ringjallë Umar ibn Khattab në kohën e vet. Interesimi i madh i muslimanëve kuptohet. Falnin namazin e taravive shumë gjatë. Imami lexonte sure që kishin nga 100 ajete. Vazhdonin të falin namaz deri në afërsi të agimit. Dhe atëherë e mbaronin namazin nga frika se mos u kalonte koha e syfyrit. Pra të parët e këtij ummeti e falin shumë gjatë namazin e teravive. Abdurrahman ibn Hurmuz el-A'raj tregon, thotë edrektu nas. Kana al-qari'u yal'anu al-kafarata fi Ramadan. Ej fi du'a al-qunut. Thot, kam arritur njerëzit, e ka fjalën këtë profeti sallallahu alaihi wasallam, se ky është tabi'in. Thot, kënduesi imami në lutjen e kunutit mallkonte kafirat, bënte lutje kundër kafirave dhe i mallkonte ata. Qala wa kana al-qari'u yaqra'u bil-baqarati fi thamani rak'atin. Fa idha qara'a biha fi thintay 'ashrata rak'atan ra'a an-nasu annahu qad khaffaf. Thot imami këndonte suren El-Baqara në 8 rekate. Nëse do të këndonte suren Bekare në 12 rekate, njerëzit thonë që e ka fal shpejt ose e ka fal shkurt namazin. Ky është një transmetim i saktë nga Abdulrahman ibn Hurmuz, që është një tabiin. Imagjinoni sa gjatë faleshin të parët e këtij ummeti. Surja Bekare i ka përafër i ka 48 faqe, përafërsisht Dy xhuza e gjys. 48 pjesëtim për 8 rekate i bie 6 faqe në një rekat. Ë, në qoftë se do ta këndonte gjithë surën Bekare në 12 rekate, 48 pjesëtim për 12 i bie 4 faqe në një rekat. Nëse do ta këndonte Në 12 rekate thoshin që e ka fal shkurt. Imagjinoni sa i gjatë ka qenë namazi i selefit të këtij ummeti. Po sa këndon imami në namazin e teravive? Imam Ahmedi është i mendimit që të merret parasysh gjendja e xhematit. Në qoftë se xhemati e përballon leximin e gjatë, atëherë Imami këndon gjatë dhe e fal namazin gjatë. E në qoftë se përballojnë një namaz mesatar, atëherë do të këndojnë në do ta zgjasë në një mënyrë mesatare. E në qoftë se xhemati nuk e përballon namazin e gjatë, atëherë do ta falë shkurt. Po sa është minimumi? Një faqe ose gjysmë faqe në rekat. Më shkurt se kaq, nuk ka të ngjarë me namazin që kanë bërë muslimanët e parë. Për shembull disa këndojnë në një rekat Ar-Rahman dhe bien në ruku. Ose Mudhammetan bien në ruku. Ky nuk është realiteti i namazit që ka synuar profeti, për cilin ka nxitur profeti sallallahu alaihi wasallam. Edhe rukun e bëjnë shumë shpejt. Edhe sexhden e bëjnë shumë shpejt. Rrezikojnë njerëz të tillë që të dalin pa namaz, në qoftë se nuk qetësohen në ruku dhe në sexhde, sepse qetësia at-tumanine është një nga shtyllat e namazit, pa të cilat nuk pranohet namazi. Atëherë si mund të falet namazi i natës, namazi i teravive kaq shkurt? Nuk është ky thelbi, nuk është ky realiteti, nuk është ky synimi i namazit që ka ligjëruar profeti sallallahu alaihi wasallam dhe që e kanë praktikuar sahabët shokët e profetit sallallahu alaihi wasallam. Kështu që minimumi i shkurtimit është me kënduar rreth një gjysmë faqe në rekat. Gjysmë faqe ose një faqe. Dhe për këtë arsye themi se më e mira është që me fal imami me fal në teravit me 11 rekate. Së pari, profeti s'ka fal as në Ramazan, as jashtë Ramazanit më shumë se 11 rekate. Lejohet më shumë se 11 rekate, sikurse sjell edhe nga ky transmetimi që që përmendën nga Abdurrahman ibn Hurmuz që kanë falë edhe 12 rekate, por më e mira është praktika e Profetit sallallahu alajhi wasallam 11 rekate. Dhe ajo që ngjalli Umar ibn Khattab në kohën e vet, sipas transmetimit të saktë, 11 rekate. Kjo është edhe lehtësim për njerëzit, sepse një pjesë e madhe e atyre që falin 23 rekate, 20 rekat teravi dhe 3 rekat vitër, e falin shumë shumë shkurt, shumë shpejt. Rrezikon që të mos u quhet namazi. Dhe namazi që falin ata nuk ka të ngjarë me namazin që ka kryer profeti sallallahu alaihi wasallam, nuk ka ngjashmëri me namazin që ka kryer profeti sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Kjo është edhe lehtësim për njerëzit. Suneti është edhe lehtësim për njerëzit. Falin 11 rekate, ata që duan lehtësim, ata që duan me fal shkurt 11 rekate, duke fal duke knuar imami gjysmë faqe ose një faqe, e falin dhe qetësohen në ruku, qetësohen në sexhde, e falin namazin ashtu siç duhet, shkurt apo të plot namazin. Edhe e, e kryejnë këtë punë të mirë e cila ka shpërblim të madh gjatë netëve të Ramazanit. Kush këndon në një natë 10 ajete do të shkruhet, nuk do të shkruhet prej atyre që janë të pavëmendshëm ndaj ibadetit dhe dhikrit të Allahut. Kush i këndon 100 ajete do të shkruhet min el qanitin, prej njerëzve të devotshëm, të bindur ndaj Allahut të Lartësuar. Dhe kush i këndon 1000 ajete do të shkruhet prej njerëzve muqantirin. Kështu është një hadith i Profetit sallallahu alajhi wasallam, muqantirin, domethënë prej atyre që marrin sevap shumë të madh. Ka thënë Ibn Hajar, Allahu e mëshiroftë, 1000 ajete janë nga surja Tebarek deri në fundin e Kuranit. Pra kush këndon këto dy xhuzat e fundit në një natë, shkruhet prej atyre që kanë arritur atë mirësi dhe shpërblimin e madh. Namazi i natës është tradita e njerëzve të mirë para këtij ymmeti, da'bu salihin qablakum wa qurbetun ila rabbikum dhe një punë që të afron tek Allahu i Lartësuar, wa menhatun anil ithmi dhe një punë që ndalon nga gjynahi, wa tekfirun li sejiatikum dhe një punë që i fshin gjynahet. E lus Allahun subhanahu wa taala që të na e lehtësojë namazin e taravive, e lus Allahun që t'i bëjë të dobishme këto që u tregova. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad.